Nuk kemi njohur bullizëm si fëmijë. Sepse ajo që kemi jetuar ne, rrethanat në të cilat kemi rrethuar ne, e mbaj mend kam pasur disa shok që shkonim të njëri tjetri sikur të ishim një familje. Pra komplet fshati ishim si të ishim një familje, ishim shok klase, ishim domethënë miq, gjithçka për njëri tjetrin. Dhe në fëmijëri nuk njoh në një moment në cilin unë jam bullizuar nga dikush. Nuk njoh. Sidoqoftë, nëse mund ta quajmë bullizim, mund të jetë, po mund të jenë inserte shumë të vogla, të cilat ti ndjen nga qasja kur vjen nga fshati në qytet. Dhe A ke ndonjë një moment? bullizim të tillë, nuk them që e kam pasur drejt për drejt, po ti e ndjen kur e sheh që dikush, pse kanë ardhur nga një rajon i caktuar, ju thotë, po ju nuk jeni të Prishtinës, ju nuk ju takon kjo gjë, ju nuk duhet kështu, ju nuk duhet ashtu. Drejt për drejt nuk kam pasur ndonjë rast. A Ama, se mbon diçka një detaj, do më thonë prej familjes, apo jo, nuk i ndi, do shta? nuk e mbaj mend dhe nuk është që kam pasur vërtet ndonjë detaj kur dikush më ka bullizuar në fëmijëri. Për më tepër, tash që flasim në media, unë të kam përgëzuar, të kam përkrahur për kauzën tënde dhe mirë ke bërë që ke dalë, sepse duke dalë ti, ju ke dhënë shembull dhe forcë shumë të tjerëve. Dhe kjo është fuqia që e ka media. Kur denoncohet diçka në media, bëhet shumë e fuqishme dhe ka impakt tek të Matmar. tjerët. Mediat, një farë mënyre, janë një vend shumë i rëndësishëm në të cilin mund të diskutohen dhe bisedohet për tema të tilla. Unë për këtë arsye ju kam dhënë hapësirë, ju jap hapësirë shumë temave, jo vetëm bullizmit, mirë po edhe temat të tjera të cilat e shqetësojnë shoqërinë, me qëllimin e vetëm që të ndikohet tek vendisimi i atyre që janë në rolin e bullizuesit, mirë po edhe të bullizuarve. Që të mos mbetet asgjë, mirë po të denoncohet dhe pastaj të tejkalohet kjo. Përndryshe, për sa i takon konceptit bullizmit, unë e konsideroj që ne duhet ta analizojmë dhe këtë ta trajtojmë vetëm tek fëmijët, deri tek mosha, po supozoj plus 18, sepse pastaj, kur ti je plus 18 dhe pranon bullizmin, nuk është vetëm bullizim, po është shumë ma shumë. Është edhe agresion, është edhe shtypje, është edhe fyrje, është edhe gjithçka tjetër. Konsideroj që kur i bën 18 vjet, ti nuk duhet ta lejosh në asnjë mënyrë që dikush të të bullizoj. Atëherë duhet mbrohesh me të gjitha mjetet. Po kur je i pafuqishëm, duhet që një farë mënyre të paktën bisedosh me familjarët, me njerëzit e besuar, dhe të trajtohet çështja. Po, në ndonjë rast a ka pas që ti mi dalë mbrojtje Mi dalë viktimave të mbrojtje bullizmit? viktimave, jo, nuk kam ndër një rast, nuk më ka thënë dikush, nuk kam ndër një rast që konkretisht dikush më ka thënë hej, po më Ndihmon, bullizon po. dikush ose më ndihmon. Kam pas raste që ju kam ndihmu për çështje tjera, mirë po për bullizëm jo. A ekziston Po është bullizmi temë edhe? shumë e mbyllur kjo, është shumë tabu, Po. prandaj është problem që të të kërkoj dikush ndihmë. Se njerëzit e mbajnë të mbyllur, nuk i tregojnë askujt, e vuajnë. Më falë, po njerëzit bullizohen për gjithçka. Bullizohen për pamjen, për peshën, për ato. Thash, më falë, tallën njerëzit ndoshta në rjetë, për mua thënë, i kem bjellë flokët. Po unë nuk e marë si bullizim, sepse u thëmë, po, mërë i kam bjellë dhe nuk më interesan kjo Në punë. realitet, unë i Kam kam një kuptuar. rast, përsa këmë thonë kur. Dhe më thëmë, ka Po, më raste pysin tjetë. njerëzit, a i kam bjellë dhe resulli i flokë, po, unë i thamë, a gjimë me atë modesi. Ata Nuk mund e bëjnë edhe di. humor me këtë punë, Jo, po jo. nuk më brengos kjo Jo, punë, në sepse është realitet, diçka që e kam bërë me jo, vetdije. në realitet, do më thonë, është pjesa tjetër ku dojnë me ditë më shumë për ty, do më thonë, a i ka mjellë resulli i flokë, se shumë bukur i ka, dhe më ndaj, unë e thamë, po se di, edhe më luna më tregu, Jo, edhe ata, i kam bjellë. edhe mas ne ata të regojnë fotografi qështi e kam para shumë viteve, dhe më befasohen, po qështi e ki shok me ke resulli,
Po, se di, ja, përden. Mundohem me nxjerë këtë pjesë. Edhe këtë pjesë, besoj që është folja dhe për ty, a? Nuk më bëjmë për shtypje që faktit. Jo, e di, për ty asë njerë. E mira është që, okej, ara flasin. Nuk i merë për bazë, me thonë të drejtë. Unë i shikoj, edhe kaqë, mjafton. Do më thonë, nuk është që...